Fax News zbert detajet e reja nga dosja hetimore për vrasjen me eksploziv të 27 vjeçarit Aleksander Sadikaj, mesditën e 11 qershorit. Referuar dosjes mësohet se Aleksander Sadikaj aktivitetin e tij kriminal e kishte shtrirë në Greqi. Mësohet se ai deri në momentin e ekzekutimit ka qenë në kërkim nga autoritetet e vendit fqinj. Me anë të një letër porosie nga pala greke mësohet se Sadikaj ka qenë i njohur për policinë greke. Sipas të dhënave nga vendi fqinj, Iriu ka qenë i arrestuar disa herë në Greqi për vepra të ndryshme penale, si grabitje me armë, trafik të narkotikëve dhe armbajtje pa leje. Gjithashtu, pas vënjes në dijeni për vrasjen e tij, pala greke ka kërkuar informacion nga partnerët shqiptar lidhur me ekzekutimin mafioz. Ndërkohë, sipas të dhënave, Iriu me shtetin fqinj ka patur tre generalitete, ku njihej si Aleksander Sadikaj, Aleksander Santikaj dhe Aleksander Kalemi. Ndërkohë, në databazin që Fax News disponon, Sadikaj ka patur hyrje dalje edhe me persona me precedent kriminal. Sipas policisë, udhëtimet tregojnë edhe lidhjen e tij me një person nga Kuçova që është i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike të forta si ajo e heroinës nga Shqipëria drejt Greqisë. Policia ka të regjistruara në databazën e saj të dhëna se 27 vjeçari është antar i një organizate kriminale që merret me trafik të heroinës nga Turqia në Greqi. I arrestuar në shtetin grek bashkë me 8 persona të tjerë nga Kuçova dhe Tepelena. Krahas hetimeve për të zbuluar momentin e vendosjes së lëndës plasëse përmes kyçjes së kamerave të sigurisë, grupi hetimit po shikon edhe të kaluarën e viktimës, ku sipas burimeve mësohet se rrethi i pistave është ngushtuar. Tashmë prishja e pazareve të drogës është pista kryesore ku janë përqendruar hetimet.